Zona e unazësore në kryeqytet është një ndër zonat problematike të furnizimit me ujë të pishëm. Pallatet të reja të ndërtuara vrullçën vitet e fundit kanë sjellë edhe dëmtime të rrjetit ujësjellës, ndërsa mjaft familje biznese sipas UKT-s kanë bërë lidhje të palishme. Banorët ankohen dhe thonë se në shtëpitë e tyre nuk vjen ujë i pishëm. Po s'ka ardhur fare, jo me ka ardhur me orare, as me orare, as me kur gjë, ujë të pishëm nuk ka ardhur fare. Është kjo situatë më problematike gjatë verës? Po është, si s'është. Problematike është, po ku ta zgjidhim, ku t'ja ankohemi? Asnjëri nuk na bën këto gjëra. Është e kot. Zgjidhja në këtë rast mbetet blerja e ujit. Ju e blini ujin e pishëm? E blim. Kam 20 vjet këtu, unë e blej ujin e pishëm. Ka mungesa, po kanë që blen, të gjithë blen me... Në familjen tuaj e blini ujin e pishëm? Ujin e pishëm po e blen. Për me gatu me pije e blen. Disa të tjerë kanë gjetur zgjidhje duke hapur puse. Kjo zonë furnizohet regullisht me ujë të pishëm? Disa pallate janë me puse, disa janë nga linja, nuk e di se si. Unë e kam me puse. Ujin e pishëm, ujin për të larë, perime që janë. E blini dhe ato? E blejmë. Autoritetet të ujësjellës kanalizime e thonë se unaza e re, po ashtu si zbërishtje kombinati, kanë patur probleme në furnizimin me ujë të pishëm. UKT sqaron se vijon të punoj për të furnizuar kryeqytetin me ujë, ndërsa u kërkon qytetarve të mos e shpërdorin atë, sepse situata është më e vështirë në këtë thatësirë vere.